vazhdojmë tani në një pjesë tjetër të Portokallis, do të cilëm tu një trio mjaft interesante. Ata përgjatë këtyre vjetëve në Portokalli kanë falur publikut, shumë batuta, humor pa fund. Janë thjesht grupi The Zhvëlsh. O, sherif! Sherif! Qa ke, mor, bu? Qa ke, mor, bu? Qina, prish gjumi, ma? Qa ke? Nuk e shef që po flem si ty zoj që të vetë muar, po flem? Qa do, mëlla? Ju kam sjell një surpriz, një dhurat! Zebe, më me pur, motre! Më vdekësht ti! Huuu! Shko mere, shko mere, shko mere! Do t'a trajtoni mirë, e? E, kam sinqerisht, do t'a trajtoni mirë! Ure, fiko! Ure, fik, qo, se na ka prur ledioni një dhurat, qo! Qa është, mëlla? Qa ke, mor, bu, se jem të pa e ondër me luft edhe 2 minuta ka maroj për ikë të shjene, mor. O, zëti, mor. Ondër me lufte, aluri ka vlarja. Ikë se ta dhash në një hirëne, hirëne. O, ledjono, homo, ku e kje dhuratën, o, ledjono. Ja, a shumë si që thash, e? Po. Na pas kanë pru qenë në burg, mërë! Por e fikë, që më se na kanë pru qenë në burg, mërë? Na kanë pru qenë, po! Ku, mërë? Hajt, e! Adore, Refikot! Adore, Refik! Si më saj një gjushëm qeka, mërë? Si, hapu i cik! Kape shapkën, kape! Kape, shapkën, kape! Mosë ma vërë re se nuk kanë parë ndo njerë femër dhe nuk dinë si të reagojnë, kupton? Po nuk janë qenë më në maskarenjë! Si ma e, qenë qiflet ma e! U e me rëpë shpije, kërë është qenë i cirë ku tirane se ka stërvit Tahir Paçova, më! E, bojt... Si me shpë... Shko atje! Refik! Hajde! Homër dëk, që ke mërë dëk? Qa qeni me? A e di ti se kush është kjo? E di! Qenë pekinesi shaktu me frunth! Morë Refik, morë! Po kjo është ajo vajza që ka shkruar shumë e shumë letra që ju të dy e një dashuruar në përmjet letrave! Ani gjëtë! O kjo futem në burg për përdhunim, o zoti mat, o zot, qau, qau. Qa pate, mërdak, tu të ratë fikët? Kisha pun, mërdak. Po qa pun e kishe, ma? O, kujtojshë se dashnojnë e kisha femër, jo kymë, dhe. Qa thu, mërë, burë? Po li këtire se më patakë së më fare, o thuaj që dhe amburi se gjitha pon. Një me ropë shpije ti ka gjutë huj, qenë me gjutë huj, ma. Po pra, ne i bënë shtetë pe kinezët, ma. Ja ti foli qikën të shtë. Mi skuzmi, pe kinezo. E bërë, dhe më thënë, parlez-vous français? Oui, je parle, ma. U e me rëmë shpije të shajti me motër. E, me nërë motër, mo, me më shajtë. Më shumë shajtë, mo. Legjona, thuj qik legjona, qokja. Foli, mo, mbaj fjallim, foli, foli. Mure Refik, ullu një aty. Ho, mërë burë, po, ullu më sherif, mërë burë. Qa ka kjo legjoni, mo? A e dini se sot është një ditë të shënuar. Ndërsa ju talën i mendjenja të kësaj femre, zemra e së cilës është mbushur plot me petale të rëndafili. Po, po, ajo nuk është për të shitur. Hape shpirtin të ndo për njështë të njështë, maskilist, sensibilizues, dhe thuaj po, kësaj kreatyre që ka emrin Shqiponja. U e me rëpë shpije, si ke filmi Shami Kuqja, kur la i liazi me barë kësul kuqen. I se kom, si kishtë emrin? Shqiponja. Kom një pytje, kur e ka emrin Shqiponja, pse ma e ra qenë?
pse më trajton kështu, më kanakari ponjës. A thash që qa me fjallpista, a thash? Një gjo, bune e shave. Si më rëpte, rëpte. Nuk u trem ka fare, më rëpte. Unë frikë, më. U ka tinë më dagu. Ore fik, ore fik. Po mos me e prish mërdit të ditë se është sot kemi dasëm. Që dasme, më vasta, ka si e njëri ftes, më vë. Po është dasë ma jote, më rëpte. Si me që thot, qika. Qa ka ty... Qa ke mërdak? Po qohë o idhë qohë, se më ke shkruar edhe kjo më ke si dritën e sive. Unë kom shkrujt këtë. Po. Kurmi. Po, më po, më ke shkruar që dashuria jote për mua është si ajo zhurma që bën petalja e trëndafilit kur bie në tapetin e kuq të një pallati të kristal. Ui me rëpë shpije, më. Ui me rëpë, po kure kom shkrujt unë këtë, më. Kure kom shkryt mi zogu, po? Unë zdi me shkryt fare mi. Ua! Po kush me ka shkryar mua, more? Kush e ka shkryt më ledion? E që rëndësika kjo! Si më shkë rëndësime? E rëndësika që ju të dy duheni dhe kjo pun ka marrë fund. Jo, mërdak, po nuk martohem unë, mërë. Ua, po pëse s'martohes ti? Po pinte, më pinte, pinte. Kom punë, allë. Po qa punë e kemër? Po zdi me u martu, mërë zëtri. Po po të mësojmë ne, më Refik, të mësojmë ne! Dëkoj, më kësherif! Po, do bësh dëshmitarin! Kush më? Me ropë shpije së tregojmë, asë i fjallë, më nuk tregojmë! Torturoni, më nuk tregojmë, fustin burë, më! O, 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 shërif! Do bësh dëshmitarin e dasmës! Lale, trastoj e sa herë dush, unë së tregoj asë i herë! Jej më, jej më! Hej, këtë ato që ti më mua, ta krimi shirë, unë të pisë pare, të gjodë! Ma të kara, trafoj mua ki. Ui, me rëmë shpije, ja bo një gruja 8-2. Po ta bo gruja 8-2. O, o, quna, quna. Mjafë se e bëtë lëmë shkët pun. Sherif, po. Ta një do bësh priftin. Mirë, sa kam rogën unë? Priftin nuk ka rogë. E, në gjënë, gjej 10.000 lekë shëllë. Hajtë se do e kryemi fond për priftin. Po. Hajtë këtu të ashtë kjo është altari. E punë që të bëjt ashtë? Do bësh e fikun. Ska problemu. Ullu këtu kërë altari. Ullu. Ullu dhe ti punë. Të ashtë si të ri unë. Si ri, si. A do ti Refik ta marrësh shponjën për gruan tënde e ta duash ta respektosh në të mirë në të keqe dhe sa vdekja të ndaj? A donë ti? Na bëj pa që pilaf, që du bra? A donë ti me e morë për gru këtë? Se e kërë e mëjtë me? Bukurania po një dhëmbi. Bukurie dhëmë të qenit për gru. Dakor, me ne ropsh për brenoj. Mirë, puthe burin. Shumë bukur. Hajde. E fikë, që të bëjtë ashtë? Ashtë? Ha. Ti është vetë vetja. E, një gjo, ata puth ala franga, ala turka. Do me thonë, pa lapa, po lapa ka ush. A këtë? Puth e kështë normalisht. Normal. Që të bëjtë, si? Qesh pak, qesh. O, sa puhë që qesh. Ashtë, këthe u këtu dhe që mëllin sytë, zjatë e buzën. O, të hëngë kësha buzën. Qa ke e mërë dhe? Ej, ku shka shëri? Po shëri, mëm. Sa bukur puth ti, më. Nuk të putha unë, më shok puthi kjo. Po kishtë e qime këtu, më lesh, kishtë e lesh. Aha, se... Po ti, më pëse si e rruso ti? S'kisha brisk. Qo, më kjo, më. Hajde tani, hajde tani. A tjene, ja ku është edhe dhoma e hoteli, trajtojmë një nuse, në? Pa, hajde, të lika ti. Sa duhen, më, sa duhen, më, a i gjithruni, sa duhen. Hajde, hajde. E, shërifa, ja, 2 minuta erda. Qaj, të bërë? Ta nga shpirti. O, i që dorën, mi, i që dorën, mi. O, none, o, none. Shërif, tani ke rolin e nënës. Sa kam rogën, ma? Je 2 muin prof, po hajde, fut. O, none, o, none. Qaj,
Qa ke më të pas nona? O nona, po kjo është e përdorë me mi. Hajde me këtu ti. Hajde me këtu ti mi. Hajde me këtu me. Kus ka përdorë ty me? Ha mos e vetëm 1000 km kam përë. Mu e me rëpë shpije me kilometrat bëmë më. Ha me hëmë, brota garantis jam. Po ti pak të të kishë ndru vajnë edhe filtrat a ajrit mi. Dirjes. Dirjes. Edhe të përdo